I falenderoj për ftesën që më keni bërë. Unë tash do të flas në cilësinë e drejtoratit për veprim shoqërore, pra në administratës komunale të Komunës Bujanovcit, ku faktikisht çdo vit Komuna Bujanovcit ndon buxhet ku jep hapësirë edhe medieve, faktikisht informimit. Por konkursi dihet se shpallet nga Këshilli Komunal. Dhe njëkohësisht formohet komisioni pranë Këshillit Komunal ku e shqelon procedurën dhe konkursin në vetëfaqen e Komunës Bujanovcit, ku të gjithë interesuarit mediat kanë drejt të aplikojnë në konkursin cilën e ka një afat të caktuar, dhe pastaj kuptohet komisioni i cili punon në shqelimin e kushteve të cilët duhet plotësuar në nga konkursi. I përzgjedh media të cilët i plotësojnë kushtet dhe aprovohet nga komisioni cilën e mbron Këshilli Komunal. Faktikisht Këshilli Komunal me propozim vendimin e komisionit, bjen vendimin dhe vendimi shpallet prapë në portalin e Komunës së Bujanovcit, ku pastaj me ambas të rregullores Drejtorati për Veprimtari Shoqërore me anë të autorizimit të kryetarit të Këshillit Komunal, faktikisht kryetarit të komunës, obligohet të përgatisë kontratat ashtu siç është mbas të vendimit të Këshillit Komunal për ndarjen e buxhetit për mediat. Faktikisht këtë vit në qelën pas, vitin 2022, nga buxheti i Komunës Bujanovcit që ndarë gjithse 6 milion dinar, nuk do me thonë se është një sasi e mjaftueshme, por dihet parasysh se nevojat janë edhe në sfera të ndryshme, kështu që besoj se pak a shumë është një sumë e deriziku e mjaftueshme për t'i kapur për t'i financuar mediat që veprojnë dhe operojnë në Komunën Bujanovcit, por jo edhe më gjërë, por edhe më gjërë, për shkak se nga vendimi kam parë se edhe disa media të komunës tjera kanë përfituar nga ki buxhet, për shkak se është vendimi i komisionit dhe ne kemi përgatitur faktikisht kontratët, edhe në bazë të rregullores që është e parapara për media. Unë si kreshë, si zi drejtori i Drejtoratit për Veprimtari Shoqërore, e kam shtyr afatin për dorëzimin e raporteve të cilët i përgatisin mediat, të cilët i kemi pas 23 kontrata në tërësi për vitin 2022, ashtu që të përgatisin mirë raportet, edhe raportet dorëzohen tek sekretari i Këshillit Komunal, jo tek ne, për arsye se komisioni i vitit tash, vitit 2023, i lexon dhe i shqiellon se me të vërtetë ai kanë harxhuar buxhetin, domethënë në mënyrë të paraparë, konform edhe me shërbimin e financave. Faktikisht unë e përgëzoj, domethënë unë edhe një mundësi që Komuna Bujanovcit, çdo komunë administratë lokale mundohet të ndajë buxhet për mediat, ashtu që të ketë hapësirë mediatike edhe për mediat elektronike, lokale, private, për shkak se ndërmarrje të për media publike nuk kemi më, të gjithë Radio Bujanovcë është privatizuar, dhe të ndodhit si ato politike shoqërore, civile, dhe më thonë të paraqiten për mes medjeve, ashtu si që ndodhin në realitet, dhe qytetarët të jenë të mundësohet që ata të marrë informacionet të drejtë për drejtë nga mediat të cilët operojnë në komunë dhe faktikisht të jenë në ngjarje me ndodhit të cilët e prekupojnë, më thonë, mediat, do më thonë, ndodhit të cilët janë të përditshme për ne, është mirë, por kjo është ca për fillim iniciativa, do më thonë, e komunës e cila punon në këtë drejtim, si çdo vit, edhe për këtë vit besoj se Komuna Bujanovcit me buxhet për vitin 2023 kanë dhënë një sasi tash për media, ku prapë do të thonë do të procedurat janë të njëjta, por duhet të kenë parasysh media, të cilët sidomos kanë ato të cilët kanë pasur kontrata këtë vit, që raportet i përgatisin mirë, sidomos raporti narrativ dhe financiar, ashtu që të kenë mundësi të aplikojnë për vitin para prak. Do të thonë është një kusht ku duhet të arsyetojnë buxhetin cilët e ka parë. E kam përfituar nga vitin 2022 dhe ta kenë mundësinë ta përfitojnë prapë në vitin 2023. Por çdo
do të thonë ndodhi aktivitet me mi transparent dhe normal të gjitha aktivitetet e i shpallim në portalin e Komunës Bojanovcit ku çdo interesuar do mund ta ketë qasjen e të vetë informuar për hapat e më të qeshme. Faleminderit.